Sonjës Albana Shtylla, kryetare e Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Faleminderit zonja ministre, të nderuar zonja ministre e drejtësisë, e nderuar shkëqësia juaj ambasadore Kim, e nderuar shkëqësia juaj ambasadori Soreka, të nderuar drejtues të institucioneve drejtësisë, të ftuar pjesëmarrës në këtë tryezë. E konsideroj një tryezë tepër të rëndësishme, të zhvilluar në një moment, nëse mund ta thuaja, përkujtimor të 5 vjetorit të reformës në drejtësi, një reform e cila si rahëherë u votua në mënyrë unanime nga Kuvendi i Shqipërisë dhe me ndryshimet kushtetuese të miratuara, solli një arkitekturë dhe ndryshime thelbësore në kushtetut për sistemin e drejtësisë. Kemi ndjekur zhvillimet nga tryeza.